koncize të sakta. I keni ju dosjet e përgjimeve pra nga këto Sky, ECC, dhe nëse mund të denonconi për vrasjet ose trafiqeve, çfarë ndodhe në ato komunikime? Ato komunikime janë labirintet më drithruese të botës së krimit në Shqipëri. Ato komunikime dëshmojnë se si politika ka shfrytzuar bandat dhe bandat politike për qëllime nga më antiligjoret, më çnjërzoret, por dëshmojnë se si skrapi partis merr peng, zbaton urdhra, mbyll dosje, përdor pengje për interesat vetat, vjelur shfete, majmen pasurohen si kriminel nga bashkëveprimi me organizatat kriminale. Në ato dokumenta ekziston i gjithë universi krimit elektoral. Se çfarë bashkëveprimi ka patur midis Edi Ramës dhe drejtuesve politik të qarqeve të partisë së krimit me bandat kriminale për të kontrolluar, për diktuar rezultatin e zgjedhjeve. Aty gjinën ultimet fabuloze, dhuratat mbretërore me 5-600.000 euro për Edi Ramën. Aty ka gjëra të pafundme, por letë mos e bëjmë objekt kuriozitetesh. Kjo kërkon me çdo kusht komisionin e të vërtetës, që shqiptarë të shohin se midis Plumgjoks dhe Edi Rams, Edi Rama shumë herë me i likë se Plumgjoka, se midis Suel Qels apo Bajrëve dhe Taulan Balës, Taulan Balë është me i likë se se cili prej tyre, se midis Nuredini dhe Altinit, Altini është 3 herë me i keqë si Nuredini. Dumanve kam fjallin që të sjaroj. Pra, kemi të bëjmë me një fond të dhënash transparenca e të cilave do të jetë kushti më themelor për ndarjen e shqiptarve nga kjo diktaturë e re. E cila vazhdon gjithnjë mbi bazën e krimit. Kush e emroi ministrin e rendit Hoxhaj? Hoxha, se thash Hoxhaj. Kush e emroi Ilir Prodën? Më thoni ju mua. Pak të transparencë. Shqipëria s'do ketë paqë në njëherë.
Edhe një pyetje të fundit shkurt, këtë komisionin e transparencës do ta kërkoni në këtë legjislatur, në këtë sesion parlamentar apo në të ardhmen? Do të jetë një nga kërkesat që do paraqesim në Bruksel, në Strasburg, në Kongres të Shteteve të Bashkuara dhe Senatin e këtij vendi pas zgjedhjeve, në të gjitha parlamentet e Europës, ne do bëjmë detyrën tonë, sepse krimi organizuar shqiptar nuk është vetëm një problem shqiptar, sepse telefonat e krimit të përdoru nga bandat në 60.000 në planet, 15.000 ishin në duart e shqiptarve, 8.000 ishin brenda në Shqipëri, për qëndrimin më të lartë në zyrën e këshillit ministrave, 74 copë, 74 copë. Pra, nuk është vetëm një problem shqiptar ky. Ky është një problem ndërkombëtar. Është çështje vullnetit për të përballë dhëm për dhëm me mafien dhe për të triumfuar mbi të. Kur të shifni ju se si përcaktoheshin në zyrat e këshillit ministrave fitues të tendrave të koncesioneve, do kuptoni se sa fiktive ishin garat. Ndaj dhe ky komision fatmirësisht këto flet, këto 1 milion flet, janë të sigurta në duart e atyre agjensive që bën një punë të jashtëzakonshme, një shërbim të jashtëzakonshëm betejës kundër krimit dhe gjykatës Strasburgut, e cila në një vendim historik. Gjykata e Strasburgut është gjykata e mbrojtjes së drejtave të njerëzit në përputhje me Konventën Evropiane të Drejtave të Njerëzit. Ajo gjykatë ka si mision garantimin e të drejtave të qytetarëve të vendeve anëtare të Këshillit të Evropës në përputhje që kanë firmosur Konventën Evropiane të Drejtave të Njerëzit. Pra, ajo gjykat i legjitimoj 100% ato tje. Faleminderit, doktor. Këto ishin pyetjet. Keni diçka për ta përmbyllur? Edhe një herë, duhet garantoj qytetarët se betejë me krimin e organizuar është një rëndësie vendimtare për të ardhmen tonë, dhe se Partia Demokratike do të adaptoj zero tolerancë ndaj krimit organizuar, dhe se kjo partia